Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi me emisionin Studio Hapur. Shembja e Teatrit Kombëtar dhe Eksperimental në Tiranë shqetësoi ardashësit, qytetarët dhe një pjesë të politikës në Shqipëri, por jo vetëm. Pas 3 vitësh përplasje, Teatri Kombëtar u shemb në orët e para të ditës së diel rreth orës 4:30 të mëngjesit. Njëmi forca policie rrethuan godinën dhe zbrazën dhe nisën rrafshimin e të dyja godinave, ati eksperimental dhe kombëtar, ligjërisht një kompleks. Por grupi artistëve të Teatrit Kombëtar së bashku me disa politikanë u shoqëruan për disa orë në komisariat, por më pas u liruan të gjithë së bashku me Monika Kryemadhin. Policia e shtetit reagoi duke theksuar se me kërkesë të Inspektoratit të Mbrojtjes së Territorit të Bashkisë së Tiranës mbështetën aksionin për shembjen e godinës për t'i hapur rrugë projektit të ri. E një ditë pas shembjes së godinës, gjithçka ka mbetur nga Teatri Kombëtar janë vetëm gërmadha dhe materialet interne, ndërsa tek artistët e qytetarët kanë ngelur kujtimet dhe nostalgjia për momentet e përjetuara në atë godinë. Për të biseduar për këto dhe të tjera, në studio kemi gazetarin dhe opinionistin Aslan Bajrami, i cili një mirë çështjes shoqërore në Shqipëri e i cili për vite me radhë raportoi nga Shqipëria në Kosovë. I nderuar, mirë se keni ardhur. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë. Po ashtu në studio kemi edhe sociologën Aurela Kadriu, njëra ndër iniciatorët e protestës së djeshme të protestës që u mbajt rreth orës 17 para Teatrit Kombëtar të Kosovës. I nderuar, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjeta. Zotri Bajrami, po filloj me ju, pasi se siç e tham, ju keni raportuar për vite me radhë nga Shqipëria. Dhe çdo të thotë jo, çfarë ndjenje përjetuat edhe ju pasi që jeni lidhur me atë pjesë? Ju e përmendet në këtë njoftimin para prak fjalën nostalgji. Po kujtoj një moment se edhe mu ma kujtuat ju. Në vitin 1943, Teatri Kombëtar tashmë i rënuar, i ngritur në vitin 1938, mori emërtesën Kinoteatri Kosova. Në atë kohë nga Shqipëria në Kosovë kishin ardhur me qindra mësues për të përhapur arsimin shqip. Dhe vargjet e para që u recituan në atë hapje solemne të këtij teatrit shndërruar tashmë në kinoteatr ishin Vime pranë të qeshur, themi këngën e parë, vargjet rrjedhin nga zemra, shtëpi e dashur fanar. Ky fanar më nuk ndriçon në këtë teatr. Është rrafsh me tokë. Keni dëgjuar ju që dikush në botë rrafshon themelet e asaj që paraqet vlerë, kulturë? Edhe një kur po të kishte ngelur nga ky teatr nga ndonjë kataklizm apo tërmet, ai do duhet të mbrojë. Fatkeqësisht mbrojë me ligj Teatri Kombëtar. U shfrytzu pandemia, u ka përcjell në procedurat juridike dhe teknike në shkeljen më të madhe të mundshme dhe Teatri Kombëtar sot nuk ekziston. Sot ne mund ta kujtojmë si një relikt të një kohe mjaft të bujshme teatrore në Shqipëri, sepse Teatri Kombëtar i vitit 1938 personifikon jetën. Teatri vetë është jeta. Edhe ato që ngrejnë dorë ndaj një tempullit e tillë janë faktikisht kundër jetës. Jemi ne kundër jetës? Unë nuk mendoj se është kështu e vërteta. Kush e bëri këtë? Pse e bën? Pse e zgjodhen këtë moment? Janë shumë çështje, shumë dilema që do të diskutohen në ditët në vijim. Askush në Tiranë, as komuniteti i artistëve, as qytetari më i thjeshtë nuk ishte kundër një ndërtese të re të një teatri modern. Të gjithë ishin në këto 3 vite të angazhuar që në themelet e këtij teatri ose vetë ky teatr të shndrojnë në një muze teatror, sepse aty kanë kaluar artistë e artist. Shfaqje dhe shfaqje nga autorët më të njohur shqiptar, nga Gjaku i Arprit, nga Toka e Jon, nga Lumi i Vdekur, nga Hamleti, nga Mbreti i Lirë, nga autorët më mëzë të dramaturgjisë botërore dhe shqiptare. Epoka para gjyqit e inskenuar në 100 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit me autor nga Kosova dhe të tjera shfaqje. Emra nga më të njohur, Naim Frashëri, jo poeti, Naim Frashëri aktori, Sander Prosi, Besa Imami, Margarita Gjepa, Reshat Arbana, Tinka Kurti. Si e ndjejnë këta veten sot, ata që nuk ishin dhe pinjollet e tyre dhe pasarësit e tyre? Fakt keqësisht është një lajm shumë i trisht për këtë çfarë ka ndodhur. Po ta marrim edhe reakcionin ose reagimin
edhe të komunitetit artistik, edhe të komunitetit njerëzor, por edhe të institucioneve ndërkombëtare, të gjithë e kanë quajtur një akt të nxituar, një vendim që të gjithë i ka befasuar. Ishte projekti, është menduar edhe para 20 vitesh kur zoti Rama ishte ministër i kulturës, edhe më vonë edhe kryetar bashkie, por që kalon gjitha këto procedura edhe pa një akt ekspertize të rënimit, kjo na ka lënë të gjithëve pa tekst. Edhe ne që i njohim zhvillimet atje, dhe ju që e njihni shumë mirë Tiranën dhe gjithçka që keni marrë nga të artistë dhe nga i teatr ndër vite, më falni, por edhe ndër shekuj, se teatrat shqiptare datojnë që nga amfiteatri i Apollonis, që nga skenat e mëdha të Rezafatit, të Butrintit, të Durrësit, të Vitjanumit, të Artanës, të gjitha këto ishin skena ku të parët tonë artikulonin atë çfarë është jeta, çfarë është skena, çfarë është përditshmëria jonë. A do të thotë ne se si kom shqiptar e kemi trashëguar këtë të themi në thojza relikt të keq të asaj që ne vetëm i shkatrojmë ato që janë ndërtuar nga sistemet, sepse ruajtja e teatrit në muze do të ruante vlerat kombëtare dhe do të ruante edhe identitetin, për cilët ju e potencuat në fillim se asnjë popull me një logjik të shëndosh nuk do ta bënte këtë. Po ma kujtoni Rezafatin dhe historinë e tij. Fatkeqësisht ne kemi patur mjaft ngjitje dhe rënje gjatë historisë. Por të prekesh aty ku janë themelet tua, rënjet, kjo nuk justifikohet me asgjë. As me idenë se do të bëhet një teatr super modern, as me idenë se aty do të ngrihen edhe 3 kulla tjera shoqëruese për përfitimet jashtëzakonshme të atyre që dinë sot përfitojnë edhe nga situatat e tilla siç është pandemia, dhe as për hesape e pazare nga më të ndyta të mundshme në politikën dhe skenën politike shqiptare në përgjithësi. Prandaj vlerat kulturore, ato që na identifikojnë si kulturë dhe si shoqëri, du t'i ruajmë me fanatizmin më të madh të mundshëm. Jo që nuk janë ruajtur, shpesh edhe janë grabitur, siç janë grabitur edhe në Kosovë dhe mbahen të pushtuar akoma në Beograd, siç është edhe shpata e Skënderbeut në Vjenë, është e çuditshme. Ne si shoqëri nuk kemi arritur t'i gjejmë, ta ruajmë, ta sofistikojmë, ta fusim në një muze. Gjithë këta shembuj për ciptazi që po i përmendun, flasin se në aspektin kulturor duhet të jemi më të vëdisuar, më të ndërgjegjësuar për ta kuptuar kush jemi. Sepse jemi dikush, jemi ndër më të vjetrit këtu ku jemi. Dhe këtë duhet gjithmonë historikisht, aktualisht dhe historikisht dhe në kuptimin e perspektives ta dëshmojmë. E kemi si detyrim, si borxh ndaj brezave që e kanë bërë këtë punë, por edhe ndaj brezave që vijnë nesër, që ta kuptojnë kush jemi ne, çfarë kulture ne prezantojmë, cili është civilizimi ynë, çfarë ne i kemi dhënë botës. Prandaj ky shembull ishte një shembull i trisht, i jashtëzakonshëm në kuptimin e keq të fjalës. Tani nëse kemi Edmond Budinën, do të lidhemi dhe do të citojmë atë se thënë shihemi në 16:30. Kjo është fjalia që Aleanca për mbrojtjen e teatrit mbylli protestën e dhunshme një ditë më parë dhe thirrja për ditën e sotme që Aleanca u bën qytetarëve të dalin për të mbrojtur të drejtat e tyre. Sot nuk do të protestohet për teatrin pasi ai iku, por për të luftuar diktaturën që sipas Aleancës për mbrojtjen e teatrit, qeveria reagoi me shembjen e pabesë së godinës. Tani në linjë direkte nga Tirana kemi Edmond Budinën, regjisor dhe kryetar i Aleancës për mbrojtjen e teatrit. I nderuar nëse na dëgjon, përshëndetje. Përshëndetje, ju falenderoj për ftesën, dua t'u bëj një korrigjim. Unë nuk jam kryetari i Aleancës. Aleanca ka arritur deri këtu se nuk ka një kryetar. Jeni njëri ndër kryesuesit. Okej. Një nga protestuesit, kështu është mirë. Faleminderit. Më vjen mirë për modestin. I nderuar, si qëndron çështja pasi që ju e keni potencuar se nuk do të protestoni për atë që ndodhi, por do të protestoni që të mos lejohet diktatura, cilat janë përshtypjet nga cilat mund t'i ndani edhe për opinionin në Kosovë për rënimin e teatrit, pasi që ju nuk keni qenë kundër një ndërtesës së një teatri të ri, por kundër rënimit të teatrit të vjetër, i cili sipas jush është dashur të ruhet si muze. Pa diskutim që këtu çështja është tepër e thellë dhe në këtë rast për mendimin ton është që
këtu nuk është çështja thjesht e një teatri, me gjestin që qeveria bëri, tregoi që është një qeveri arrogante, prepotente, e lidhur me interesa të ngushta mafioze. Për këtë nuk kemi pikën e dyshimit. Dhe në momentin që ra teatri kombëtar, në Shqipëri ka rënë demokracia. Dhe kjo është më se e dukshme, fakti që ata e veprojnë natën hajduçe dhe përdorin shkatrimin e teatrit, kur njerëzit janë akoma brenda në teatr, pa pyetur fare për jetët e tyre, të mos flasim pastaj për vlerat kulturore që u varrosin në atë teatr, sepse aty mbeten edhe kostumet e rekuizita, gjithçka që ishte, tregon një veprim arrogant. Sot për shembull kam një reagim të një personaliteti të madh të arkitekturës italiane që thotë që ky ishte një gest i poshtër, një gest i një grupi njerëzish të pamoralshëm dhe pa sensin e kulturës. E gjitha kjo tregon se këto interesa mafioze kanë qenë mbi interesat kombëtare, mbi interesat e njerëzve. Pse e themi këtë? Sepse ne teatrin kombëtar e quam në Europë. Ne i gjetëm fondet për ta ristrukturuar teatrin kombëtar. Atëherë ata nuk ishin asnjë alibi që ta shëmnin. Pse Tirana, që ka 1 milion banor, të mos ketë 2 ose më shumë teatro, po të ketë vetëm një, të shëmbim atë të vjetrin për të ndërtuar një 3. Kjo ishte thjesht një alibi. Lekët i kishin, lekët e qytetarëve shqiptar, s'kishin pse t'i harxhonin për të shkatruar të vjetrin dhe tashmë për të ndërtuar një 3. Por ne jemi këtu për të protestuar edhe për faktin që ne nuk do t'i lejojmë të ndërtojmë një teatr të ri. Ky teatr duhet të rindërtohet ashtu siç ka qenë dhe teatri i ri të ndërtohet në një vend tjetër. Ne për këtë do të luftojmë deri në fund dhe gjithë Europa është me ne, gjithë njerëzit e qytetëruar janë me ne, të gjithë njerëzit e emancipuar janë me ne. Të gjithë ata që vepruan në këtë mënyrë mafioze i bëjnë pjesë në krim. Këta janë kriminal që nuk marrin parasysh as kujtesën historike, as ndjesinë kombëtare dhe as atë ndjesi kulturore, të themi. Për këtë ne jemi të vendosur të çojmë çështjen deri në fund. Si mendoni ta rindërtoni teatrin e ri, ju thatë se i keni patur fondet, por si mendoni ta rindërtoni një teatr të ri nëse nuk do ta keni lejen? Atë do ta shoh pikërisht kjo është lufta. Duhet të rrëzohet kjo qeveri e korruptuar, të rrëzohen këta njerëz që mendojnë se Shqipëria është çifligu i tyre, që mendojnë që mund të bëjnë me Shqipërinë ashtu si jaudoqefi atyre që shesin edhe blejnë, ashtu si vetëm për interesat e tyre të mbushin xhepat e tyre, pa menduar fare për mirëqenien e popullit. Vetëm me një propagandë të shëmtuar dhe me një terror, në kuptimin e vërtet të fjalës, që është terror, edhe kjo pandemia e Covidit nuk ishte vetëm një demonstrim force në asnjë vend, as të rajonit dhe as të Europës nuk u morën ato masa që u morën në Shqipëri. Dhe kjo thjesht për faktin që do t'i mbajë njerëzit në terror. Edhe këtë ne kemi vërtetuar në të gjitha këto vite që ky pushtet nuk pyet fare për qytetarët, por mendon vetëm për interesin e disa oligarkëve, një grup i njerëzish të cilët vazhdojnë të pasurohen për herën tepër, kur pasuritë e vendit shiten edhe blihen sipas interesave dhe miqve të kryeministrit ose të njerëzve që kanë pushtet. Unë këtu nuk i bëj alibi as atyre që kanë qenë përpara në pushtet, absolutisht fare, por tashmë ka ardhur koha që qytetaria ta thotë fjalën e saj. Të mosrima e heshtur, e friksuar se do t'i heqin vendin e punës, se do t'i presin pensionin, se do t'i presin rrogën, se nuk do ta lënë të marrë frym, që të mos ketë fuqi as të flasi, të bëjnë ligje të turpshme, si ato të antiçpifjes e me radhë, në një kohë që parlamenti është i paligjshëm, nuk e ka numurin e duhur për të qenë një parlament i ligjshëm, kur vjedhjet e votave në këtë vend janë një mënyrë jetese. Ata që partitë politike kryesisht këtu, por sidomos kjo partive është me fakte që është majorancë sot, i ka vjedhur votat. Të mos harrojmë 30 qershorin kur zgjedhjet lokale u bën vetëm me një parti. Kjo është skandaloze, nuk e di se në çdo vend tjetër të Europës mund të ndodh një gjë e këtij lloji. Vetëm në Shqipërinë e diktaturës mund të ndodhin këto gjëra. Prandaj ne kemi ftuar njerëzit që të reagojnë. Ndërgjegjësia qytetare duhet të ngrihet në këmbë për të mbrojtur të drejtën e saj. Zotri Budina, sa qëndrojnë të thënat se qeveria ju ka akuzuar se ju nuk e keni shumicën dhe se shumica e aktorëve janë deklaruar për një teatr të ri? Është një gënjeshtër e madhe. Unë nuk dua të merrem këtu dhe ky është një turp, po një turp i jashtëzakonshëm.
të futesh për çarje mes njerëzve të artit edhe të kulturës. Nuk peshohen në kandar talentet e njërit apo të tjetrit. Kjo është një mënyrë, të themi kështu, e padenj, e turpshme që të futesh artistët njërin kundër tjetrit. Dhe edhe për sa i përket numrit, numri më i madh i atyre që janë për mbrojtjen e teatrit është shumë herë më i madh se sa i atyre që e mbrojnë shembjen e teatrit. Edhe po ju them edhe një gjë, të gjithë ata që mbrojnë shembjen e teatrit janë të punësuar në shtet ose kanë interesa të lidhura me shtetin, që shteti ju jep pensione speciale, ju jep projekte me vlera shumë të larta, të cilat nuk i jep në mënyrë normale për të tjerët. Prandaj unë nuk dua të merrem atë pjesë, nuk i gjykoj, është zgjedhja e tyre. Ne shqiptarët kemi një thënie, çdo berr, kryesisht shkodranët, çdo berr varet për kamsh të veta. Secili ka kokën e tij mbi shpatulla, e gjykon. Turpi dhe nderi i mbetet në shpatullat e tija, i mbetet për sot edhe për mot. Kështu që secili le të bëj atë që mendon. Ne kemi zgjedhur këtë rrugë, ne nuk kemi asnjë interes personal në çështjen e teatrit kombëtar. Dhe këtë e kemi treguar duke bërë 70 shfaqje pa asnjë lek. Me lekët edhe dritat na i kishin hequr dhe uji na i kishin hequr. Dhe ne me lekët e pensionistëve të qytetarëve të Tiranës kemi blerë naftën për të ndryqë. Zotri Budina, nëse po na dëgjon, të falenderojmë për kohën dhe gjitha këto informacione. Tani, zonja Aurela, do të fillojmë ju dje, protestuat si grup i artistëve, si grup i shoqërisë civile, i njerëzve të artit dhe potencuan në njërën nga broshurat, pankartat, se u tha se atë që e shihni sot do ta shihni nesër marrëdhënien tuaj në teatr. Po, ne organizuam dje në mëngjes, realisht sepse kur u zgjuam për neve mëngjesi ka qenë i kopshëm, kur i pam pamjet e asaj që ka ndodhur në orët e hershme, saktësisht në ora 4:30 në mëngjes, për mua ka qenë shumë e çuditshme, edhe megjithëse gjendemi në kohë të pandemisë, nuk kemi mujtë me lënë me kalu, si më thon, si pa të keq kjo ngjarje, për arsye se na kemi qenë shumë afër me shokët dhe shoqet tona nga Tirana, të cilët kanë qenë duke rezistu shembjen e ndërtesës së teatrit tash e gati së 3 vjet. Edhe po, natyrisht ka pas shumë analogji me shfaqje, me drama të ndryshme, sepse na mendojmë që arti e imiton jetën, edhe teatrin ka lind si formë e interpretimit ose e protestës ndaj zhvillimeve të ndryshme shoqërore dhe politike, dhe mendojmë që kjo yvertyra, si më thonë, edhe epilogu i krejt çështjes së teatrit, fatkeqësisht ka dalë të jetë tragjik, mirë po kjo nuk përfundon këtu. Edhe dje që kemi bu, ka qenë vetëm një formë për arsye të rrethanave të pazakonta, ka qenë vetëm një formë përmes cilës kemi tentuar me shpreh solidaritetin ton, por edhe kundërshtimin ton në lidhje me rënimin e teatrit. Natyrisht na do të vazhdojmë duke pa metoda se si mund t'i ndihmojmë shokët dhe shoqet tona në Shqipëri. Kjo nuk është vetëm ndihmës, kjo është qëndrimi joni politik, kjo është çka na besojmë, kjo është çka na jemi të bindur. Unë mendoj që ka ekzistuar në Kosovë, po besa edhe në Shqipëri, sidomos në këto 20-30 vitet e fundit, një mentalitet që ne si individ mund të marrim vendime për hapësinën publike sikur ajo të kishte qenë e jona. Kjo është çësia e gabuar. Mendoj që kjo epoka e viteve të fundit edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, besa edhe në shumë vende të Ballkanit, është epokë e bagerëve, e buldozerëve. Çdo ditë çohemi në mëngjes në qytet me frikën se një prej ndërtesave nuk do të jetë më aty. Edhe gjitha rrethanat në cilat është zhvilluar debati për teatrin në Shqipëri kanë qenë jashtëzakonisht çuditshme. Krejt situata ka qenë e mjegullt. Në plot diskutime që kemi pas edhe me shokët e shoqet prej Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ne kemi pas se nuk ekziston transparencë, dhe unë kam përshtypjen prej kësaj distance, edhe që nuk mendoj që është përshtypje e pabazuar, që insistimi, këmbgulja për rënimin e teatrit në Tiranë nuk ka të bëjë me historinë e ndërtesës, nuk ka të bëjë as me estetikën e ndërtesës, ajo ka të bëjë me diçka krejt tjetër. Edhe kjo diçka krejt tjetër janë interesat e ngushta të njerëzve të cilët janë përfshirë në këtë proces. Natyrisht që askush mundemi me tërheq një paralele me rastin e protestave për mbrojtjen e ndërtesës së ish qendrës tektare Gërmia në Prishtinë.
askush, as në rastin e teatrit në Tiranë, po as në rastin e Gërmis në Prishtinë, askush nuk është kundër ndërtimit të teatrove të reja ose sallave koncertuale. Edhe kjo vetëm sa do ta pasurante çështjen e artit. Këtu qëndron keq perceptimi i situatës, sepse njerëzit e kanë përshtypjen se duhet krijohen patjetër dy tabore, edhe gjithkush që është përtej këtyre dy taboreve të perceptueshme është kundër artit. Edhe në rastin e Prishtinës, edhe në rastin e Tiranës, na pajtohemi, edhe Kosova ka nevojë për një teatr që i përmbush kushtet elementare për aktorët, sepse aktorët në teatrin e Kosovës punojnë në kushte të mjerueshme, ashtu që kanë punuar edhe aktorët në teatrin e Tiranës. Por teatri në Kosovë, ndërtesa të ndryshme të tjera, ashtu si teatri në Tiranë kanë histori. Teatri i Tiranës është, si më thonë, strumbullari, prej ku kanë dalë gjenerata të tana aktorësh, prej cilëve jemi inspiru edhe na, janë inspiru edhe gjenerata të tana të aktorëve. Edhe me rënimin e ndërtesës nuk rënohen thjesht muret, rënohet kujtesa për e saj, rënohet historia edhe definitivisht shpërfytyrohet identiteti i qytetit. Këtu pikrisht për procedurët ose anën teknike dhe juridike që është ndjekur në rastin e Teatrit Kombëtar të Tiranës, Teatrit Kombëtar Shqiptar, fatkeqësisht se këtu ka patur shkelje të jashtëzakonshme për sa i përket procedurave, sepse brenda natës qeveria shqiptare përmes një akti normativ e kalon pronën e teatrit në pronësitë e bashkisë dhe pa një diskutim dhe shtjellim të çështjes edhe me grupet e interesit, bashkia mbledh këshillin bashkiak, shpejt, edhe me kundërshtimin e disa anëtarëve të këshillit bashkiak të së njëjtës parti, e miraton vendimin për prishjen e teatrit dhe pa një akt ekspertizë që është e domosdoshme në rastet e tilla, prishja bëhet në orët e para të mëngjesit, në ora 4:30, vetë koha që është zgjedhur, domethënë mënyra se si është ndërhyrë, edhe pse është ditur që brenda janë aktorët, flet qartë se shteti ka pasur një drojtje, një frikë për veprimin, për aktin e vet, faktikisht akt të turpshëm që ka ndërmarrë të esencë legitimitetin e kësaj. Dhe ka pasur menjëherë një reagim të presidentit të Republikës, i cili zyrtarisht e ka paralajmëruar bashkinë se do ta ankimoj dhe e ka ankimuar vendimin e prishjes në gjykatën kushtetuese. Gjithashtu Këshilli i lartë i kontrollit të shtetit në Kosovë është auditori gjeneral, në terminologjinë shqiptare atje, domethënë Këshilli i lartë i kontrollit të shtetit e ka paralajmëruar bashkinë që të mos merr veprime të mëtejshme përderisa gjykata kushtetuese të mos shprehet. Fatkeqësisht gjykata kushtetuese ende është jo funksionale për shkak se mungon korumi dhe sipas ligjit në fuqi do duhet pritej derisa ajo të shprehej. Është për apo kundër një vendimi të tillë, qoftë qeverisë përmes një akti normativ që të bëjë një transfer të pronës, qoftë edhe nëse kjo quhet e mirëqenë pastaj që bashkia të ketë të drejtë ta rrëzojë një ndërtesë, siç është Teatri Kombëtar, dhe të ngrejë një godin tjetër aty bashkë me një teatr. Domethënë gjitha këto procedura po ti ndjekim, domethënë e shohim një shpejtësi marramendse të institucioneve, fatkeqësisht të institucioneve, të cilat do të ishin shumë të kujdesshme se çfarë veprimesh po ndërmarrin. Domethënë, siç e tha edhe regjizori dhe aktori i famshëm Putina, këtu ka qenë në lojë një përfitim i jashtëzakonshëm parash të majme, sepse bëhet fjalë për disa godina që mendohet të jenë në një ansambël, duke filluar nga vendodhja e objektit të teatrit që është rënuar dhe objekteve shoqëruese, një teatr eksperimental dhe disa 2-3 godina të vogla, po ashtu objekte brenda kompleksit teatror, të ndërton kulla të cilat do të jenë të natyrës kryesisht komerciale. Bashkë me një teatr i cili normalisht mund të jetë me përmasa tepër madhështore dhe moderne, dhe këtë askush nuk e kundërshton, por për këtë teatr ka mundur të gjendet një vend, një hapësirë tjetër, dhe Tirana vende dhe hapësirat e tjera ka me bëllëk. Tani do ta kemi ish deputetën e LSI-s, Silva Caka, i protestë artistëve dhe qytetarëve që do të mbështetet edhe që nga PD-ja dhe LSI-ja, të cilat u kanë bërë thirrje bashkë qytetarëve të tyre dhe të gjithë qytetarëve të tjerë që të bashkohen për të mbrojtur të drejtat të tyre dhe për të luftuar tiraninë e vendosur nga Rama, siç kanë thënë ata. Vendimi i opozitës u mor në orët e vona të mbrëmjes së 17 majit pas mbledhjes në selit të tyre. Madje Basha premtoi se do të
ndërtojnë teatrin kombëtar, ashtu siç ishte kur PD të qeverisë. Opozita nuk do të jetë organizatore këtyre protestave, por vetëm mbështetëse dhe me shumë gjasa, regjisori Robert Bodina që mbylli protestën e djeshme do të hapë edhe atë të sotme para Ministrisë së Brendshme. Tani në linjë direkte kemi Silva Cakaj, ish deputete e LSI-s, e cila dje u shoqërua në komisariat. E nderuar, nëse na dëgjon, përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje, shpresoj që edhe unë të dëgjohem mirë aty. Faleminderit, tani mirë jemi. Ju lutem, si mund të na sqaronin pak më shumë për opinionin në Kosovë, se si qëndroi tërë situata dje pasi që ju ishit kundër rrëzimit të objektit të teatrit. Çfarë do të thotë kjo për të rrëzimin e një kulture dhe një trashëgimie arkitektonike? Unë fatmirësisht e dëgjova dhe pak bisedën që ju po zhvillonit në studio, ndërkohë që prisja në lidhje, edhe i përgëzoj të dy parafolësit ndjes se unë nuk e di kush janë, por i përgëzoj të dy për argumentat goxha të fortë që paraqitën, po do doja që të shtoja vetëm diçka. Ka një çështje që është afere pastër korruptive në çështjen e teatrit, përveç pjesës shpirtërore, përveç pjesës kulturore dhe asaj të trashëgimisë kulturore. Ka një çështje që është një afere pastër korruptive dhe lidhet pikërisht me sipërfaqen që ka prona publike ku vendosej teatri kombëtar dhe me sipërfaqen që ka subjekti juridik që kërkon të zhvillojë zonën me një kërkesë. Ne kemi një problem të madh lidhur me këtë gjë sepse prona ku është vendosur teatri kombëtar ka një sipërfaqe mbi 5000 metër katror. Domethënë për afërsisht le të themi, po është diçka më shumë se 5000 metër katror. Ndërkohë që kompania që ka kërkuar që të bëjë zhvillimin e zonës dhe njëkohësisht ndërtimin e teatrit të ri, që është kompania Fusha, një kompani e lidhur në mënyra korruptive me Bashkinë e Tiranës dhe specifikisht qoftë me kryetarin e Bashkisë së Tiranës zotin Erion Veliej, ashtu dhe me nënkryetarin zotin Arbian Mazniku, dhe janë disa çështje për këta të tre bashkë të çuara në prokurori, dhe të cilat pritet sigurisht të shqyrtohen për favorizime të ndryshme që kanë marrë nga kompania Fusha. Dhe kompania Fusha që tenton të zhvillojë zonën, siç e thash, ka një pronë diku ngjitur ose afër me pronën publike të teatrit, e cila është e pakonsiderueshme në metra katror në sipërfaqe relatuar ose lidhur me sipërfaqen e teatrit. Dhe pikërisht oferta e pakërkuar, sepse kështu quhet në terminologjinë tonë të ligjit të prokurimit ose të tenderimit publik, oferta e pakërkuar ka ardhur pikërisht për këtë. Shkrirja ose difuzioni i pronës private të kompanisë Fusha, që është shumë e vogël krahasuar me sipërfaqen që zët prona publike ku është teatri, dhe pronës publike ku është teatri kombëtar, i cili ka një sipërfaqe shumë të madhe, siç e kam thënë. Dhe shfrytëzimi më pas i kësaj sipërfaqe për interesa komerciale, ashtu siç përmendi dhe parafolsi, kjo është një afere pastër korruptive, sepse flitet për një zonë e cila është në qendër, praktikisht në qendër të kryeqytetit të Shqipërisë, të Tiranës, e cila ka çmime jashtëzakonisht shumë të larta për shitje, për blerje, për qera. Pra, e gjithë kjo gjë, e gjithë trashëgimia kulturore, e gjithë rezistenca që kanë bërë qytetarët është hedhur poshtë dhe është shkelur me këmbë, është dënuar vetëm për një arsye, që miqtë e ngushtë të kryetarit Bashkisë Tiranës dhe të kryeministrit të Shqipërisë të përfitojnë sa më shumë dhe të kenë mundësi që biznesin e tyre ta ngrenë atje ku ulëzon gjithçka. Qendra e Tiranës është tepër, ashtu siç mund të jetë edhe qendra e Prishtinës, tepër e frekuentuar, bizneset cilat kanë interes të zhvendosen aty dhe fitimi për ta do të jetë shumë i madh. Për të mos folur pastaj për pjesën që është tepër e prekshme dhe është sigurisht gjithë trashëgimia kulturore, historia e atyre njerëzve që kanë bërë teatr, rezistenca që është e pashoqe në Shqipëri, kur nuk ka ndodhur që të kemi një protest kaq të gjatë në kohë dhe kaq intensive. Nuk e kanë humbur kur protagonizmin, nuk e kanë humbur kur vëmendjen. Dhe është për të ardhur keq dhe sinqerisht më dhem në shpirt kur e mendoj që gjithë ajo rezistencë u thyen në formën më të pabesë të mundshme, siç e ka zakon Edi Rama të bëj veprimet e tij, dhe sigurisht duke edhe i dhunuar. Është e turpshme të dhunosh artistët e një. Pretendon se është artist. Zonja Cakaj, si është konceptuar protesta e pas ditës dhe pas kësaj proteste, a keni menduar se si do të veproni tutje? Ka pasur dje një komunikim të opozitës së bashkuar lidhur me aksionin që do të vazhdoj të ndërmerret dhe besoj që nuk ka asnjë arsye pse protesta të ndalet, sepse pavarësisht se teatri tashmë nuk ekziston më, por
mund të vish shumë bukur një ditë që edhe projekti që ata të kërkojnë të ndërtojnë nuk do të ekzistojë më. Edhe ne në fund ditës nuk kemi pse të lejojmë që aty të ndërtohet një aferë korruptive që ata i quajnë Teatri i Ri Kombëtar. Zonja Cakaj, të falenderoj shumë për gjitha këto informacione. Faleminderit juve. Faleminderit shumë. Desha të bëj një pyetje, po mirë. Nuk ka problem, sepse ende proceduralisht nuk është rumbullakosur e gjithë dosja e ndërtesës së re të pritshme që mendohet ta ketë Bashkia e Tiranës në qeverisjen e saj, sepse nuk do të jetë më një partneritet privato-publik siç mendohej, sepse është ndryshuar tashmë projektuesi dhe shteti ja ka kaluar bashkisë në pronësi dhe më kjo pronë nuk konsiderohet si pronë e teatrit kombëtar, por është pronë e bashkisë dhe bashkia thot se këte objekte ri nuk do ta ndërtoj në partneritet me një kompani ose investitor privat, por me buxhetin e taksapaguesve shqiptar. Prandaj kjo çështje është tepër diskutabel se si do të zgjidhet dhe si do të procedohet, a do të konsiderohen edhe mendimet e shoqërisë civile, grupeve të interesit, është një paqartësi e qartë që mund të shkaktojë edhe të tjera probleme dhe ta agravojë edhe akoma më shumë situatën, edhe për sa i përket anës procedurale juridike, por edhe për sa i përket opinionit të gjerë, i cili normalisht në mbështetje edhe të opozitës mund të marrë edhe veprime që mund dalin edhe jashtë kontrollit. Jemi në një situatë pandemie, të gjithë normalisht kanë një lloj drojtje se çfarë mund të ndodh, por ne shohim këtu një mos rakordim edhe mes opozitës dhe aleancës për mbrojtjen e teatrit, se cili është koncepti ose filozofia e protestës, ku pretendohet të dilet me këto protesta, thjesht për të krijuar opinion ose për të dhënë rrugëzgjidhje? Nuk mjafton të thuash ne do të bëjmë një teatr të ri. Ju e shtrut një pyetje shumë të logjikshme. Ju mund të ndërtoni një teatr pa një lejë, nuk mund ta bësh dot. Domethënë, janë disa gjëra që duhet të ndjekur proceduralisht në kuptimin që të mos krijon vakume të tilla dhe të krijojmë një opinion të agravuar, të acaruar, i cili mund të sjellë situata të papritshme për Shqipërinë në situatën në të cilin po kalojmë, por edhe për fatet e sigurisë së vendit dhe gjithçka që nënkupton, domethënë, një paqe, një rahati në këto kushte në të cilat jetojmë. Mendoj që problemi vetëm e rezistencës në Tiranë ka qenë përfshimja e grupeve partijake, sepse nuk konsideroj që ekziston opozitë partijake në Shqipëri dhe zonja që sapo folje, megjithëse mundet me qenë komplet teknikisht mundet me pas të drejtë, subjekti politik të cilin e përfaqëson edhe nuk ka tru legitimiteti për me folë për këtë çështje, sepse kemi pas edhe në Shqipëri janë ndru pushtetet në aspektin partijak. Përpara ka qenë PD-ja dhe PD-ja nuk është që është kujdes shumë ma shumë, ose nuk është që nuk ka qenë e përfshime në afera korruptive, njëjtë sikur Partia Socialiste ose Edi Rama si kryeministër i cili. Por gjithë shoqëria ka të drejtë të protestojnë atë që natyrisht që kanë të drejtë, por po flasim për legitimitetin, sepse të drejtë kanë të gjithë edhe proceduralisht e teknikisht edhe qeveria në mënyrë kështu komplet të mjegullt ka shku në parlament edhe proceduralisht kanë të drejtë ta rënojnë teatrin, por nuk është legjitime. Edhe metoda se si e kanë rënu në ora 4:30 mëngjes, unë mendoj se çka kjo flet për një sistem, flet për një sistem i cili ka dështu, për një grup oligarkësh të cilët e kuptojnë se pozita e tyre është e kërcënuar, edhe flet për një proces për të cilin shoqëria nuk pajtohet. Edhe në situata kur po themi se objektivisht duhet ta ndërprej pasi që jemi në minutat e fundit, pasi që kemi gazetarin dhe kolegun ton Alfredin, 12 orë protestë, një ditë më parë u shoqëruan me dhunë fizike, përplasje dhe tensione mes policisë dhe protestuesve deri në përdorimin e gazit lësjellës dhe sprej djegës nga ana e infektive blu, ndërsa nuk munguan edhe shoqërimet në komisariatet të qytetarëve, artistëve, gazetarëve dhe përfaqësuesve politik. Për këto dhe të tjera nga Tirana kemi Alfred Lelen, gazetar dhe opinionist. I nderuar, faleminderit për kohën. Faleminderit për ftesën. Sa mund na sqaroni pak më shumë situatën në të cilën u ndodhet edhe ju dje prej pjesës së protestës e deri te masat cilët i morën policia edhe ndaj jush? Po unë në rolin e gazetarit kam shkuar atje rreth orës 7:30 të mëngjesit. Nuk e dija që teatri ishte shembur duke qenë dhe ditë pushimi dhe nuk e dija se teatri ishte shembur në kohë pak pas mesit natës ose 3-4 orë më parë.
dhe shkova për të bërë atë që bën gazetarë, për të luftuar, për të vështruar, për të parë, për të mbledhur informacion, po për të mbledhur edhe grinca për shtypjesh dhe ide se çfarë po ndodhte, cila ishte skena e kësaj ngjarje që duhet thënë shumë e rëndë për qytetin, për Tiranën, që është jo vetëm qyteti ynë, por është edhe kryeqyteti i shqiptarëve. Dhe ndoshta 10-15 minuta ndërkohë që po bëja atë ecjen për të parë se çfarë po ndodh, u gjenda dëshmitar i një skene të padrejtë, rrëmbimit të një gruaje, të një zone nga forcat e policisë, u marr nga jashtë rrethimit, nga jashtë përdorimit policor, duke u futur në atë tharkun, në atë zonën e rrethuar nga policia. Pra qartësisht u tërhoq ndoshta 10-15 metra për të futur në perimetrin, ndërkohë që unë isha aty dhe pamjet ndërkohë besoj më kanë dhënë të drejtë ose më japin të drejtë në ato që po them, nuk ishte konfrontim të zonjës, e cila për rastësi rrethanave doli më vonë se ishte një ish deputete, Silva Caka. Unë aty si më thënë dola, me sa duket intuita, instinkti, ato kodet e brendshme njerëzore, dola nga roli i gazetarit dhe u hodha për të negociuar ose për t'u marrë nga duart ose edhe për t'u thënë oficerëve të policisë se po bëni një ndalim o një arrestim të padrejtë, të pashosh, ndaj një të pafajshme në këtë rast, dhe aty ndodhi pastaj edhe gjithë ajo përleshje që besoj adhunimi im, dhe adhunimi i dytë i një ish deputeteje, dhe i gazetari në detyrë, shoqërimi im në polici, po dhuna nuk është aq shoqërimi, nëse do kishte qenë shoqërim civil dhe brenda idesë se një policimi korrekt njerëzor, asgjë kundër kësaj, sepse ne kemi pranuar shtetin dhe shteti sigurisht ka edhe këto instrumentet ndaluese, parandaluese. Por është sheshuar me dhunë. Zotëri Alfred, sa ishte media në rolin e saj dhe përsa i përket reagimit e pasqyrimeve zhvillimeve të djeshme? Ju lutem shkurt një opinion. Ka qenë në sintoni perfekte me ngjarjen, në të drejtën, të paktën shumica e saj, duhet të kuptohemi që fatkeqësisht jetojmë në një kohë apo në një vend ku ka anime të forta politike dhe këto dëmtojnë lajmin. Lajmi është diçka tjetër, opinioni është diçka tjetër, por vjet re që dëmtojnë shpesh edhe lajmin. Por në masën më të madhe unë do duhet të heq kapelen me mirënjohje kolegëve gazetarë që kanë raportuar nga terreni pa pushim, me profesionalizëm edhe në trysni të fortë të forcave policore. Ka pas disa raste të përdorjes së sprejt edhe të përdorjes së trysnisë apo dhunës edhe ndaj reporterëve të tjerë. Zotëri Alfred, falenderoj për kohën dhe gjitha këto informacione që ndahet për shikuesit tanë në Kosovë. Faleminderit ju. Shqipojnë para se ta mbyllni në këte linjë, do më thënë, media botërore dje për fatin ton të keq e kishte lajmë të parë, thuaj se shembjen e teatrit. Kanë reaguar dhe kancelarit evropiane, zyra e Bashkimit Evropian Tiranë, ambasada Gjermane, Europa Nostra, do më thënë, gjithë e kanë quajtur një akt të nxituar. A do të reflektoj politika për këte? Kjo është çështja. E që do të thotë që e kanë dëshmuar delegitimin e gjithë këtij veprimi. Jo, se mund të jetë një mësim edhe për politikën, se ne jemi mësuar me këtë politikë. Do më thënë, edhe në të kaluarën dhe sot në këto vite të tranzicionit të stërgjatur të demokracisë, fatkeqësisht ne kemi patur të tilla përpelitje e shkelje ligjore. Zonja Kadriut, falenderoj për kohën dhe informacionet që datë për shikuesit tanë, po ashtu zotëri Bajrami, falenderoj shumë. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, kaq nga ky emision, miru pafshim.